dhe zbatimi i ideve dhe nismave të revolucionit kulturor kinez, do të linte gjurmë të forta në terrenin shqiptar. Krerët e komunistëve shqiptar do të organizonin atë në formën e një revolucioni mbar popullor kundër zakoneve të së shkuarës, të quajtura prapanike, duke tentuar emancipimin e gruas e të tjera. Por nëse Mao Zedongi e kishte lënë këtë revolucion në duart e rinis, Enver Hoxha nuk guxoi të bënte të njëjtën lëvizje. Enver Hoxha kishte rezervat e veta. Kishte rezerva për kultin e Maos. Kishte rezerva për anarkin që e shoqëron të këtë revolucion. Dhe sidomos rolit që po i jepe i rinis. Kishim vënë në kryet revolucionit, kishim vënë rinin. Dhe partia nuk ndihej. Kështu që Enver Hoxha bëri llogari që edhe ne do ta zhvillojmë revolucionin ideologjik kulturor, por do të jetë partia në krye. Çdo gjë do të jetë e orientuar nga ajo, çdo gjë do të jetë e kontrolluar nga ajo. Nga zonat më të thella malore të veriut, zbritën në kusin e çelur në durrës 317 gradë vajza për të zgjeruar e thelluar njohuritë e tyre ideopolitike, për të kalitur çdo ditë më shumë si luftëtare të sërisë, për të quar më me fuqi në skajet më të lakta të dheut zërin e partisë. Ajo që neve duhet të vëmë re, duhet të konstatojmë, ose mua më del nga konsultimi, këshillimi me dokumentat, është se Enver Hoxha mori disa forma të pastra të revolucionit kinez, si që ishin për shumë fletur fet, si që ishte gjimnastika e mëgjesit, si që ishte heqja e gradave në ushtri, por nga ana tjetër, disa forma të tjera revolucionare që janë karakteristike për gjitha vendet komuniste, që nga krijimi i tyre, ai i çoi më tej. Asnjëherë në Shqipëri nuk ju dha përparësi mendimit të Mao Zedongit ndaj atit të Enver Hoxhës. Ky është një nga dallimet kryesore për mendimin tim. Në një kohë kur në Kinë, i libri kuq me Mao Zedongin ishte Bibla, që udhëhiqte revolucioni dhe masat e gjëra popullore, kuptohet të nxitura nga udhëheqja e lartë kryesisht nga Mao Zedongi dhe njerëz të tjerë të afërt me të për të bërë këtë ndryshim. Në Shqipëri ky mendim, pra ky rol i Mao Zedongit mbeti shumë sekondar. Mbrëm e gjithë kooperativa e mobilizuar si një trup i vetëm, luftoj me vetmojim për të mposhtur dëmtojësit natyral të ekonomisë tonë kooperativiste. Rezultate qenë të mrekullueshme në të gjithë sektorët, me përjashtim të sektorit të shpendve, ku i ngarkuar me shërbim ishte Gjasulua i Deçkës. A i duke unisur nga lavdia personale, nënvetsoj këtë sektor duke e lënë në mëshirën e fatit. Presim përgjigje, organizata e rinis kooperativës. Një aspekt i pasur i kopimit të revolucionit proletar kinez është dhe janë dhe fletur fet. Fletur fet ishin disa letra të bardha, qoftë formata 4, qoftë edhe më të mëdha, sigurisht më të mëdha, të cilat vjeshin në disa stenda me bezet kuqe, 5 metra gjatësi. Ato që ishin ndryshe edhe tacipao. Tacipao në gjuhën kineze do thotë raport me gërma të mëdha. Kurse Enver Hoxha në fjalimin e tij thoshte që cilido me gërma të mëdha të shkruaj çfarë mendon për punën dhe për njerëzit. Ai në një lloj mënyre i vinte të gjithë njerëzit që mund të shpreheshin. Dhe dukesh si një formë demokratike kjo, shpreha e të gjithë njerëzve për probleme të punës, për probleme të jetës. Në fakt, nuk ishte aj demokratike, sepse pavarësisht se Enver Hoxha thoshte cili do, që presupozonte të gjithë njerëzit, në fakt, kishte censurë. Në fakt, komunistët shqiptar nuk i kopjuan tezat e revolucionit kulturor kinez pa bërë asnjë ndryshim. Ata ndërmorën një revolucion të frymzuar nga Mao Zedongi, por me objektiv të ndryshëm. Njëra nga arsyet shqiptare të këtij revolucioni do të ishte edhe lëvizja për goditjen ndaj klerit dhe besimit fetar, që startoi në vitin 1967. Një ndërmarrje sa e pakuptimt, aq edhe pa konceptueshme, që ndodhte për herë të parë në historinë e njerëzimit. Te lufta kundër fesë ka një veçori, që ai vuri në krye rinin,
rinin e shkollave të mesme, sepse kjo rinin nuk kishte ndonjë lidhje të madhe me fen, ishte rritur në një kohë tjetër e para. Edhe e dyta, rinia sigurisht ndjenjat e rinis manipulohen më kollaj. Dhe kjo bëri që gjatë kësaj lëvizje kundër fes, rinia të futet me prishjen e institucioneve fetare, me atë nënçmimin, nënvlerësimin e personal, këtyre njerëzve të kultit, dhe u arrit aty ku arrit deri në 76, ku me kushtetutën e 76, Shqipëria u shpall, si thua, shteti shqiptar nuk do të mbështesë asnjë fe, përkundrazi do të mbështesë atë propagandë ateiste, e cila do të ngulisë të njerëzit mentalitetin ose bëtë kuptimin shkencor marxist-leninist si që quaj në atë kohë. Po goditën dhe fes ishte elementi më i dukshëm i revolucionit kulturor të importuar nga Kina në Shqipëri. Dhe Shqipëria pati guximin që të shpallej pastaj vendi i parë ateist në botë. U mbyllën të gjitha xhamit, të gjitha kishët, çdo kult fetar, dhe këtu filluan të përpjekja madhe në Verhoxhë dhe gjithë klikës së tij për ndërtimin e njeriu të rrit, njeriu socialist. Në fakt, gjithë këto lëvizje synonin ato që quaj në shoqëri, ato që quaj njeriu i ri. Njeriu i ri ishte njeriu mit, njeriu i cili kishte tipare të pa përcaktuar, asnjëri nuk e mori vesh se cili ishte i përcaktuar ky njeriu mit. Ky do të ishte njësoj si dhe njeriu do të njeriu i ri do të ishte njësoj si të tjerët, do të mendonte njësoj si të tjerët, do të hidhej në flak, si thua, për nga dashuria për partinë. Në fakt, iniciativa e Maos dhe Hoxhës për të fabrikuar njeriu në ri ishte diktuar edhe nga zhvillimet në kampin socialist. Por si revizionizmi të sistemit komunist, iniciuar nga Nikita Hrushovi, kishte rrëzuar nga karriket pothuaj të gjithë drejtuesit e shteteve të blokut komunist. Prandaj, edhe Mao në Kinë, edhe Hoxha në Shqipëri, tentuan me anën e këtyre revolucioneve të kishin garanci të paktën nga brenda vendeve të tyre. Ky revolucion edhe në Shqipëri, si në Shqipëri, edhe në Kinë, në fakt ishte një luftë ashpër klasash, një luftë pandërprer klasash, dhe drejtohej kundër revizionizmit, kundër elementëve borgjez, dhe revizionistë që po kapnin pushtetin, sepse në Bashkimin Sovjetik revizionistët kishin kapur pushtetin pa luftë, pa gjak. Kjo kishte ardhur nëpërmjet shfaqeve, nëpërmjet veprimeve të tjera, duke rishikuar nëpërmjet rishikimit të teorisë marksiste-leniniste, pikërisht për të vënë fre kapjes së pushtetit nga revizionistët dhe restaurimit të borgjezisë në vendosen në një sistem një rendi borgjez në vend, u ndërmor ky revolucion. Duke dalë nga traktati i Varshavës, Republika Popullore e Shqipërisë bën një hap revolucionar. Traktati i Varshavës nuk i shërben me socializmit dhe paqes. Nuk i shërben me çështjes së klasës punëtore dhe internacionalizmit proletar. E humbi bazën ideologjike dhe klasore mbi të cilën u krijua. Ai tash i shërben borgjezisë revizioniste. U shërben interesave të ngushta shoviniste të shtetit të madh të udhëheqjes revizioniste sovjetike, si dhe aleancës kundër revolucionare amerikano-sovjetike për sundimin e botës. Ky traktat është kthyer në një instrument agresioni kundër popujve, njësoj sikurse pakti i Atlantikut Verior që udhëheqet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më 13 shtator të vitit 1968, Shqipëria doli edhe juridikisht nga pakti ushtarako-politik komunist i njohur si Traktati i Varshavës. Për fat keq, kjo lëvizje e guximshme që nxori Shqipërinë jashtë detyrimeve të bloqeve ushtarake dhe që u mirëprit nga shtetet e Europës Perëndimore dhe sidomos nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk u shfrytëzua për të siguruar të ardhmen e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Krerët komunistë nxituan të rrëfenin Mao Tse-dunit se tashmë ishin të pambrojtur dhe të rrezikuar nga të gjitha anët. Kështu që ai nuk kishte përse të mos e zgjidhte qesen, duke u plotësuar të gjitha kërkesat për armatim të lehtë dhe të rëndë. Në këtë kohë ndodhi pushtimi i Çekoslovakisë nga trupat ushtarake të Traktatit të Varshavës. Me këtë pushtim, Bashkimi Sovjetik u diskreditua, qoftë në opinionin publik ndërkombëtar, qoftë në opinionin zyrtar ndërkombëtar. Dhe pikërisht këtë moment zgjodhi Enver Hoxha për të ridimensionuar politikën e tij të jashtme, për të pasur sa më mbështetje. Dhe ai e kuptonte që statusi i Shqipërisë as brenda, as jashtë Traktatit të Varshavës e rrezikonte atë. Mund të ndodhë
ndodhte dhe ndaj Shqipërisë një sulm, ashtu siç ndodhi ndaj Çekoslovakisë. Në 68-ën kemi një delegacion ushtarak me kryebeqir Ballukun që shkon në Kinë dhe ata kanë kërkesa të jashtëzakonshme për mbrojtjen e vendit. Kërkesa të tilla që mbështeteshin në tezën se pushtimi do të ndodhë nesër dhe kinezët për hirtë së vërtetës, duhet thonë që plotësuan 90% të kërkesave ushtarake të shqiptarëve. Nga ana tjetër, telegrami që i dërgoi Mao Zedongu mbas largimit të Shqipërisë, mbas largimit publik spektakolar, mund të themi, të Shqipërisë nga Traktati i Varshavës, është i tillë që nuk jep mbështetje konkrete. Në këtë thuhet që e përshëndet daljen nga Traktati i Varshavës, thuhet që në qoftë se forcat të Traktatit të Varshavës sulmojnë Shqipërinë, i prekën dhe një fije flokut Shqipërisë, atëherë ata do të mbulojnë turpin. Po në vitin 1968, nga Kina vjen një kredi e jashtëzakonshme, afërsisht 2 miliard yuan. Fatkeqësia e madhe ishte që gati gjysma e kësaj kredie të madhe shkoi për vendstrehime ushtarake, për ndërtuar vendstrehime ushtarake. Quhet pastaj fillimi i bunkerizimit të madh. Ishte ideja e pashpjegueshme për mendimin tim se të gjithë shigjetat e armiqve janë drejtuar në Tiranë. Na thosë se Shqipëria kishte shpallur luftë gjithë botës, të gjithë bota do vinte të pushtonte Shqipërinë. Por gjatë vizitës së tij në Kinë, në fillim të dhjetorit 1968, ministri i mbrojtjes Beqir Balluku, edhe pse pati sukses në misionin e tij, kishte konsumuar një debat jo të parëndësishëm me kryeministrin kinez Chuen Lai. Ashtu siç edhe më parë kishte kundërshtuar instalimin në Shqipëri të industrisë së rëndë, ai nuk ishte dakord as me strategjinë mbrojtëse të ushtrisë shqiptare. Shqiptarët mendonin për një luftë frontale që do të bënin me armikun i cili do t'i sulmonte, qoftë i NATO-s, qoftë i Traktatit të Varshavës. Dhe kjo luftë frontale do të thoshte që ata do të luftonin që në fillim me forcat sulmuese. Kurse kinezët insistonin që shqiptarët nuk duhet bëjnë luftë frontale, se kanë një sipërfaqe shumë të vogël, një vijë shumë të vogël luftimi. Duhet një hapësirë shumë më e madhe. Kurse lufta partizane është ndryshe. Lufta partizane është më e lehtë, më e manavrueshme dhe këtë duhet bëni juve. Por nuk dëgjonin, nuk dëgjonin. Në fakt kinezët nuk kishin asnjë shpresë se Shqipëria mund të bënte ballë e vetme agresionit të një shteti të fuqishëm. Kështu që veç luftës partizane, njerëzit e Mao Zedongut u kishin thënë të dërguarve të Enver Hoxhës se mbrojtja më e mirë do të ishte një aleancë me Jugosllavinë e Titos dhe Rumaninë e Çausheskut. Kina kishte ambicie për të bërë një aktor global në politikën ndërkombëtare dhe kishte ambicie për të bërë faktor global jo vetëm në botën komuniste, por edhe më përtej, në të gjithë politikën ndërkombëtare. Dhe kështu për shembull, neve do të vëmë re që e nisi me Shqipërinë, por antisovjetizmi i Shqipërisë nuk i mjafton të Kinës për hapjen e saj. Dhe vazhdoi me Rumaninë, një aleat të ri, vazhdoi me Jugosllavinë, pse vazhdoi dhe u lidh shumë fort me to. Madje duke e anashkaluar pak Shqipërinë. Kinezët tashmë janë të interesuar për të kundërbalancuar agresivitetin sovjetik në Azi, të përpiqen të krijojnë një front sado të vogël në Ballkan. Dhe tre shtetet që janë më pak pro-sovjetik, po deri diku anti-sovjetik, në kuptimin që kanë rezervat e politikës jashtme, janë Rumania, Jugosllavia dhe në fund dhe Shqipëria. Shqipëria është më shumë e ekspozuar nga ky lloj antisovjetizmi dhe kinezët propozojnë një aleancë treshe midis këtyre tre vendeve ballkanike për të lidhur midis tyre dhe për të bërë një lloj rezistence, për të mbrojtur më mirë nga një agresioni mundshëm sovjetik. Për shqiptarët dhe për Enver Hoxhën futja një loje treshe do të ishte me kosto shumë të lartë, do të ishte e rrezikshme, sepse e ekspozonte Shqipërinë në një lojë shumë më të madhe se sa ajo do të kishte mundësinë për ta përballuar. Në një kohë kur nuk kishte asnjë lloj garancie se çfarë ndihme mund të vinte nga këtë aleat hipotetik antisovjetik siç ishte Jugosllavia apo Rumania. Është edhe rezerva, një nga rezervat e para që ka udhëheqja e Tiranës dhe ajo kineze për mos
rrjeshtimin e të dy vendeve në një qendrim të përbashkët për sa i përket çështjeve madhore ndërkombëtare. Përkundër strategjisë së tij të mbylljes së vendit, Enver Hoxha, për fat keq, nuk e kishte kuptuar se Mao po bënte të kundërtën. Ai e kishte kuptuar rëndësinë globale të supershtetit që komandonte, kështu që kishte nisur pa humbur kohë të lidhte marrëdhënie dhe të krijonte alianca me shtete të ndryshme, pavarësisht parimeve të komunizmit dogmatik. Por edhe Enver Hoxha nuk kishte se si e bënte dysh kërkesën apo dëshirën e kryetarit Mao për të krijuar një linjë mbrojtjeje antisovjetike Shqipëri-Jugoslavi-Rumani. Edhe pse Titon dhe Jugoslavët do t'i kishte zët dhe frik deri në vdekje, Enver Hoxha ul hundën dhe në maj-qershor të vitit 1970 bën një vizitë në veri të Shqipërisë, duke deklaruar në një nga mitingjet se në rast agresioni shqiptarët do të ishin për krah popujve jugoslav. Por edhe Tito i bën mirë detyrat e lëna nga miku i tij Mao Zedong. Pak kohë pas Enver Hoxhës, në vitin 1971, ai bën një vizitë të papritur në Kosovë, ku mundohet të tregohet i ngrot dhe protektiv. Pas shpërthimit të bombës e para atomike në tetor të vitit të kaluar, me 14 maj 1965, në Republikën Popullore të Kinës, u krye me sukses prova dytë e armës bërthamore. Kina arriti ta prodhonte me forcat e veta bombën bërthamore dhe të kryente testet e para qysh në tetor të vitit 1964. Si realizimet e shkëlqyra të popullit të talentuar kinez. Provat me sukses të bombave atomike kineze janë një kontribut i rëndësishëm për forcimin e paqes në botë. Ata thynë monopolin bërthamor imperialist revizionist dhe rrisin fuqin mbrojtëse të Republikës Popullore të Kinës dhe gjithë kampit socialist. Por ndërsa në Shqipëri, jehona e testeve nukleare kineze përcillej me euforinë një shoqërie të painformuar dhe teje të indoktrinuar, udhëheqësit komunistë kineze kishin ndier se tashmë ata ishin duke drejtuar një popull dhe një shtet me përmasat e një superfuqie të re botërore. Po kështu, ata e kishin kuptuar se lindja e një superfuqie të re botërore shoqërohej me rivendosjen apo ridimensionimin e politikave në marrëdhëniet ndërkombëtare. Kina dinte shumë mirë që bomba bërthamore do të jepte një pavarësi në radhë parë edhe ushtarake. Do të siguronte në mënyrë të padiskutueshme independencën, pavarësinë edhe politike të Kinës në marrëdhënie me Bashkimin Sovjetik dhe me çdo fuqi tjetër. Mos harrojmë që Kina kishte një armiqësi të hapur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe e dinte mirë Macedonia që amerikanët kishin bomba atomike dhe nëse do të kishte një luftë Kinë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kina do dilte e shfarosur. Edhe pse Macedonia thoshte mund të humbim jo më shumë se 300 milion vet, po ne do bëjmë përpjekje që të rrisim përsëri popullsinë. Nuk kemi frikë nga lufta bërthamore. Në fakt ai kishte frikë nga lufta bërthamore dhe prandaj e kërkonte më ngul në vitet 60 kur u bë testimi i madh i bombës bërthamore nga ana e Kinës, shpërthimi sa i parë, atëherë mund të them që Macedoni filloi dhe tërheq vëmendjen e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Dhe këtu tani fillon ai që quhet ndryshim i madh i politikës së Kinës, edhe në marrëdhëniet me një superfuqi armike siç ishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por kishte një vend ku testet bërthamore të Kinës ishin përcjellë me heshtje. Në Bashkimin Sovjetik nuk e kishin mirëpritur këtë ngjarje, edhe për faktin se ata gjithmonë kishin refuzuar të ndihmonin kinezët për të prodhuar bombën atomike. E testuar qysh në vitin 1949, bomba atomike ishte ekskluziviteti i Bashkimit Sovjetik në kampin komunist dhe një aset i madh që ky shtet të ruante të pozitën si lideri komunizmit botëror. Ndërkohë, edhe marrëdhëniet politike mes dy vendeve nuk kishin mundur të krijonin baza të forta. Moska e akuzonte Kinën
që kishte kaluar në komunizëm, pa kaluar më parë në socializëm. Ndërkohë që Mao Zedongi, gjatë gjithë kohës, e kishte pasur shumë problem pozitën komanduese të sovjetikve. Ati kishte nisur t'i thoshte mendja se pas Stalinit, tashmë ishte radha e tij të zinte vendin e nderit në radhën e klasikëve të marksizëm-leninizmit. Mao ishte i bindur dhe këtë e kishte deklaruar edhe publikisht, duke thënë se komunizmi kinez ishte më i pastër ideologjikisht se ai sovjetik. Kulmi i acarimit kino-sovjetik shënohet në mars të vitit 1969, kur forcat kufitare sovjetike përplasen me armë me ato kineze për shkak të një ishulli të vogël të pabanuar të krijuar në lumin Usuri në verilindje të Kinës. Pas incidenteve të para të përgjakura, dy shtetet dërgojnë përforcime duke përdorur kundër njëri tjetrit edhe tanke, avion dhe raketa. Por mjeshtrat e politikës së marrëdhënieve ndërkombëtare nuk e lënë të bjerë në tokë këtë acarim të skajshëm të marrëdhënieve mes Pekinit dhe Moskës. Në Washington, Richard Nixon, i sapozgjedhur presidenti 37 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ishte lajmëruar për këto zhvillime nga këshilltari i tij për sigurinë kombëtare, Henry Kissinger. Ekspert i politikave të jashtme, Kissinger e kishte bindur presidentin e shtetit më të fuqishëm të botës se tashmë ishte momenti i duhur për të thelluar hendekun mes dy supershteteve komuniste, Bashkimit Sovjetik dhe Kinës. Kështu, amerikanët zgjedhin të forcojnë marrëdhëniet me Kinën. Madje shumë shpejt, kur tytat e armëve sovjetike dhe kineze ishin ende të nxehta, ata japin sinjalet e para të zbutjes së embargos së armëve, që Shtetet e Bashkuara u kishin vënë kinezëve dhe shteteve të tjera të Azisë Juglindore. Duke kapur momentin historik, edhe Mao Zedongi i përgjigjet pozitivisht interesit amerikan. Ai incident u shfrytëzuar në mënyrë mjeshtërore nga administrata e Shteteve të Bashkuara që sapo kishte ardhur në pushtet ato vite, ishte dyshja e famshme Nixon Kissinger, të cilët parë një mundësi të artë për të lënë në qosh Bashkimin Sovjetik dhe për të lidhur një marrëveshje me një fuqi komuniste. Dhe atër hyrin loje e famshmja politik trekëndore. Në fjalët e Bismarckut, në një bot me 5 fuqi është mirë thjesht 3 me 2, 3 kundër 2. Edhe amerikanët e kuptuan këtë dhe thanë, në një bot me 3 fuqi të mëdha është mirë thjesht 2 kundër 1. Nuk mund të lejonin dot amerikanët që Bashkimi Sovjetik dhe Kina të puqeshin, të linin prapa krave armiqësitë të tyre dhe të bashkonin forcat kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe botës perëndimore në përgjithësi. Kjo do të ishte fatale. Dhe këtu fillon dhe reflektimi i diplomacisë amerikane për të përdorur diplomacinë klasike të ekuilibrit të forcave. Dhe reflektimet që bën edhe vetë Henry Kissingerit në atë kohë këshilltari presidentit sapo zgjedhur amerikan Nixon për të përdorur Kinën si një kundërpeshë ndaj Bashkimit Sovjetik. Gjë që përkonte njëkohësisht edhe me interesin e kinezëve për të gjetur tek Shtetet e Bashkuara një partner, s'mund të themi të vlefshëm dhe të sigurt, por gjithsesi për të ekuilibruar atë kërcënimin që vinte nga Bashkimi Sovjetik. Dhe në atë kohë, Departamenti i Shtetit ka bërë dhe deklarata të paralajmëruar Bashkimin Sovjetik nëse do të tentonte të godiste dhe të priqte ekuilibrat nazi, pra të godiste Kinën. Afrimi i Shteteve të Bashkuara me Kinën bëhet me hapa të matura. Fillimisht në Kinë shkon këshilltari për sigurinë Henry Kissinger. Lëvizja e tij kryhet në fshehtësi të plotë. Kissinger mbërrin në Kinë më 9 korrik të vitit 1971, ku pritet menjëherë nga kryeministri Chou Enlai. Qëllimi kryesor i vizitës ishte që të vendoseshin detajet e një vizite të ardhshme të presidentit Nixon në Kinë. Por kinezët janë mbajtën sekret Enver Hoxhës vizitën e Kissingerit dhe kjo ishte hera e parë që ata nuk i trajtuan shqiptarët si vlezër të një kauze. E gjitha kjo ishte një lëvizje që thoshte se drejtuesit e shtetit të madh kinez kishin zgjedhur një rrugë ndryshe, e cila shkonte drejt vënjes së interesave shtetërore
përmbi ato që diktonin idet marxiste-leniniste. Enver Hoxha vazhdonte me dogmatizmin e tij. Enver Hoxha, Partia e Punës, nuk e kuptuan në këtë kohë rolin historik që kishte pragmatizmi i Kinës. Përveç dogmatizmit, Shqipëria ishte dhe e zhurmshme. Do me thonë, edhe për çdo hap afrus, ka pasur momente, edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë dhënë sinjale afrimi dhe Shqipëria ka qenë refuzuese, por në një lloj mënyre me buri. Do me thënë, nuk e pranojmë asnjë lloj afrimi me gjandarin ndërkombëtar të popujve e të tjera e të tjera. Ose antisovjetizmi i saj. Antisovjetizmi i saj ishte, nuk i nevojitej më Kinës. Në radhë të parë, Kina nuk e konsultuese, s'kishte pse ta konsultonte Shqipërinë. Kinezët do të kenë menduar se një pozitë radikale, siç ishte ajo e Emer Hoxhës, dhe i qeverisë shqiptare në atë kohë, nuk do ta mirëpriste as pak një hapje të tillë të Kinës ndaj Perëndimit, ndaj Shteteve të Bashkuara dhe Perëndimit në përgjithësi. Sepse kjo hapje që bën Kina në fillim të viteve 70 është e njëjtë me atë që bëri Bashkimi Sovjetik në ndërtimin e Krushovit në mesin e viteve 50. E njëjtë jo nga përmasat, jo nga konjunktura, por nga thelbi. Pra një detant, një ulje të tensionit në këto marrëdhënie. Gjë që regjimi radikal komunist shqiptar themelon nuk i vinte për shtat. Ashtu siç nuk i vinte për shtat 20 vjet më përpara dhe vet Mao Zedongi dhe udhëheqjes kineze, por tashmë situata në Kinë kishte ndryshuar. Faktin se ata kishin rënë dakord për një vizitë të ardhshme të presidentit amerikan, kryeministri Chuen Lai ja komunikon ambasadorit shqiptar në Kinë më 17 korrik të vitit 1971, dy ditë pasi ajo ishte bërë publike në të gjitha mediat e botës. Tronditja e Enver Hoxhës dhe komunistëve shqiptar duhet të ketë qenë e pazakontë. Por edhe pse që nga mësimi i lajmit deri tek qëndrimi ndaj tij, Enver Hoxha merr gati 3 javë kohë, përgjigja që ai ju dërgon kinezëve është zhgënjyese. Enver Hoxha tregoi se në rastin më të keq, ai nuk kishte kapacitetin e duhur të orientohej politikisht në situatën e re të krijuar. Enver Hoxha u shkruan krerëve komunist kinez se vendimi për të pritur Nixonin nuk ishte konsultuar me komunistët shqiptar, se ata, pra komunistët shqiptar, e quanin jo të drejt, jo të dëshirueshëm, dhe se nuk e aprovonin dhe as e mbështesnin këtë vendim. Enver Hoxha dërgon një letër të gjatë Mao Zedongit datë 6 gusht 1971. Është një letër 19 faqe, e mbushur plot me ideologji, por nuk është kjo e keqja e madhe. Keqja e madhe është që i tërheq vërejtje Mao Zedongit dhe gjithë leadershipit politik kinez, që pse nuk është pyetur Shqipëria për të pritur Kissingerin fillimisht si emisar dhe nuk e miratojmë, nuk e aprovojmë vendimin tuaj për të pritur Nixonin në Pekin, sepse kjo do të jetë një tradhti e madhe ndaj marksizmit-leninizmit. Ktu pastaj është ktu ngelesh pa fjalë. Imagjinoni një lider një shteti shumë të vogël, pa profil në shënorin ndërkombëtar, siç ishte Enver Hoxha dhe Shqipëria, të mund të merrte një guxim të tillë dhe të thoshte Mao Zedongit dhe Chuen Lait, se ishte ai që e priti letrën nga ambasadori Giorgio Robo, ti nuk du të apresesh Nixon në Pekin. Revolucionarët, marxistët, komunistët dhe vërtet botës nuk do të miratojnë këtë vendim tuajnë, i cilin e erdhi dhe i papritur. Akuzoheshin udhëheqësit kinezë se nuk kishin vepruar drejt, se Partia Punës Shqipërisë nuk do t'i mbështese, se ata nuk kishin ndjekur mësimet e marxizëm-leninizmit, dhe kjo marrëveshje, sipas palës shqiptare, duhej bërë vetëm atëherë kur të plotëson të Shtetet e Bashkuara të plotësonin disa kushte, dhe kushtet ishin, kur të largoheshin nga Tajvani, të largonin ushtrinë e tyre nga Tajvani, kur Shtetet e Bashkuara të largonin flotën e shtatë amerikane nga brigjet e Kinës, të bënin ato kritik për politikat ndaluse, bojkotuese ndaj Kinës për të hyrë antare në OKB, kur të hiqnin dorë nga mbështetja për qeverinë e Tajvanit, e kështu me radhë, Kinës nuk kthyen përgjigje. Pra edhe pse e mbushur me ideologjizma demode,
edhe pse kanë mes qefmbetjen e liderit të një shteti 1.6 milion banorësh, i cili nuk ishte pyetur për marrëveshjet mes dy superfuqive botërore, në fund të letrës, Enver Hoxha kujdeset që të shkruaj në disa radhë madje se miqësia mes dy popujve vëllezër duhet të vazhdojë. Lideri i komunistëve shqiptar e kishte hallin tek ndihmat ekonomike kineze që mund të ndërpriteshin, qoftë edhe për shkak të qëndrimit të tij ndaj marrëdhënieve të reja kino-amerikane. Interesat midis Shqipërisë edhe Kinës në këtë kohë ran një misi shtetesh varet nga interesat. S'ka misi të përjeshme midis shteteve. Kurse Shqipëria çfarë interesash kishte? Shqipëria kishte interesa për sigurinë e saj kombëtare. I kishte shumë të ngushta interesat. Tani që Kina u bë globale, ajo çadra e saj u mënjanua dhe Shqipëria dilte jashtë kësaj ombrelle. Kurse Shqipëria e donte për vete. E donë të Kinën për vete, jo të ndarë me copan të, me të tjerët. Dhe arriti pastaj në atë hap që undërmorë, do me thëmë, sa të kritikonte, të kujtonë të kinezve, se si duajsh të silëshin ata me të tjerët. Ishte tjetër kohë, gjashtë vjetë, kur kombinonin interesat. Tani, interesat e Kinës janë shumë të mëdha se sa ato të shqiptarëve dhe interesat ran. Duke rënë interesat, ran edhe motivet. Nga Kina nuk erdhi asnjë lloj përgjigje për letrën e Enver Hoxhës, as nuk më fare parasysh. Nixon i vjen në Pekin në shkurt të 72-shit, në shkruhet marrëveshja e madhe, bëhet deklarata e Shanghait, fillon një epokë e re në marrëdhënie ndërkombëtare. Kjo ishte një goditje paqe më saqë mori Enver Hoxha nga Kina. Po kështu dhe Bashkimi Sovjetik, i cili e konsideronte veten si interlokutorin e vetëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, u ndije i lënë në hije, po edhe hap për arsye pragmatike. Vetë Kissingeri shpreh që nuk mund t'i lëmë 800 milion veta të izoluar, është një treg i mrekullueshëm. Tajvanin do ta mbrojmë, nuk do ta humbi pavarësinë, por interesi kërkon që Kina të jetë pjesë e familjes së Komeve, dhe kështu ndodhi. Kam dashur shumë që të gjeja të paktën një dritare të vogël që Shqipëria të shërbente edhe si ur e bashkëpunimit, me që Kina fliste edhe vetë Kissingeri kur bën një relacion për presidentin Nixon dhe i thot mas kongresit të nëndë Partisë Komuniste Kinese, i thot Nixonit, Kina flet mirë vetëm për Shqipërinë, por nuk ka në asnjë nga memoaret e tij, që të cilat i kam kaluar faqe në faqe me lup, kur i thot, nuk ka asnjë rreshtje që të thot ta përdorim Shqipërinë si urë, sepse Shqipëria kishte vetëm meshtje. Diplomatët shqiptar as dorën nuk i jepnin diplomatëve amerikan në shtetet ku ishin të akredituar, edhe kur i kishin përballë njëri me tjetrin. E kjo është fatkeqësi e madhe. Kundër reagimi i Enver Hoxhës për shkak të thyerjes së marrëdhënieve me kinezët, ishte edhe më i zhurmshëm, edhe më i dhunshëm se në rastet parakaluese të prishjes së marrëdhënieve me jugoslavët dhe sovjetikët. Duke mos parë më asnjë lloj mundësie për të siguruar të ardhmen e vendit dhe duke vërejtur edhe rënjën e menjëhershme të ekonomisë, Enver Hoxha bëri atë që dinte të bënte më mirë, të merrte edhe një herë në duar kërbaçin për të shtrënguar rripat shqiptarëve. Toja e marrëdhënieve shqiptaro-kineze dhe konfliktet që u shfaqën në qëndrime të ndryshme ndërkombëtare gjykoi se ka pasur një rol shumë të rëndësishëm edhe në politikën e brendshme të regjimit shqiptar të Enver Hoxhës në atë kohë. Nuk besoj se janë pa efekte kjo ftohje e marrëdhënieve në shfaqjen e tendencave gjithnjë më shumë represive të udhëheqjes shqiptare, duke filluar nga Enver Hoxha, ndaj kuadrove drejtuese në atë kohë që në një mënyrë ose në një tjetër filluan të çfaqin rezervat e tyre lidhur me faktin se ku po shkon Shqipëria. Cila është rruga, cila është perspektiva e Shqipërisë në zhvillimin politik, po themi, për të gjetur një aleat, se tashmë meqense po çfaqen këto shenja të para të prishjes, ashtu siç kishte ndodhur në të kaluarën prishja me Jugosllavinë, u gjet alternativa e lidhjes me Moskën, prishja me Moskën u gjet një alternativë duke u lidhur me Kinën, tashmë me Kinën ku do të shkohe pasi do të prisheshin marrëdhëniet. Kemi shumë zëra që flasin për hapje
të shqiptarve. Dhe këto zëra për hapin e shqiptarve i kemi në kulturë njëherë, së pari, pastaj, sepse nuk mund të ndalosh ti, qoftë radion, qoftë valet televizive, që të ti shikoj popullësia. Kështu që i kemi në kulturë, pastaj i kemi dhe në ekonomi. Ekonomia filloi të japi shenjat e dështimit. Dhe këta njerëz që u dënuan të gjithë kishin kërkuar që të hapemi dhe ndaj perëndimit. Po kështu, edhe në ushtri. Në ushtri, në fakt, ato që kanë ndodhur janë vërtet akuza të sajuara. Sepse nga dokumentacioni që ekziston, nuk flitet fare për ndonjë lloj tradhie. Janë vetëm akuza për të dënuar, disa njerëz që kishin marrëdhënie me kinezët. Në atë kohë, sepse ende nuk kishin prishur mirë marrëdhëniet, nuk u tha asnjë fjalë për bashkëpunimin e ushtarakëve të Beqir Ballukut e të tjerëve me kinezët. Por mbasi u prishën marrëdhëniet me kinezët, mbi ta erdhi dhe akuza që kishin bashkëpunuar me kinezët kundër pavarësisë së Shqipërisë. Por çfarë përfituan shqiptarët nga kohrat e arta të miqësisë me Kinën? Sigurisht që ata jetuan më mirë gjatë kësaj periudhe, pati ngritje të mirëqenies, si dhe një farë industrializimi. Por çfarë ndodhi më pas me atë që mbeti e trashëguar nga kjo miqësi? Koha tregoi se teknologjia e ardhur nga Kina nuk ishte rezistente ndaj kohës. Ajo ishte kryesisht e kopjuar në Bashkimin Sovjetik, dhe përrjedhoi në shumicën e rasteve e vjetruar dhe me pak mundësi për të përballuar kohën dhe konkurrencën. Në rrëmujën e kërkesave ekonomike të Enver Hoxhës dhe komunistëve shqiptar ndaj Kinës, ka diçka që i ka mbijetuar kohës. Janë hidrocentralet e mëdha, po thuaj të gjithë të vënë në punë me teknologji kineze, një trashëgimi komuniste që sot zë vendin e parë në burimet financiare që i vinë shtetit shqiptar nga eksportet. Sigurisht, ndihmat ekonomike kineze kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm në mbijetesën e popullsisë shqiptare dhe në përballjen e sfidës sovjetike, sepse marrëdhëniet me Bashkimin Sovjetik ekonomike undërpren, kështu që të gjitha këto na i dha Kina, i zvendësoi Kina, i dha me sasira shumë të mëdha dhe me çmime shumë të lira. Për sa i përket pastaj disa problemeve ideologjike, sidomos ato të revolucionit kulturor, unë mund të them që shoqëria shqiptare u thjeshtëzua dhe u tjetërsua shumë, sepse kemi ndryshuar marrëdhëniet familjare brenda familjes, u politizuan dhe bërthama, do më thënë, e shoqërisë shqiptare. Kemi një lloj lufte klasash që vetëm mbollë përçarje. Kina në marrëdhënie me Shqipërinë është treguar shumë e ndershme. Madje mund të them për teksa e shumë zemërgjër. Neve nuk jemi treguar të ndershëm në marrëdhënien tonë me Kinën. Jemi treguar abuzivist. Nuk mund të kërkonim që Kina të ndërtonte Shqipërinë vetëm me paratë saj nga Skaj më Skaj. Ndërkohë që Shqipëria gjendën në qendër të Evropës, kishte përballë Italinë dhe kishte guximin e marrë të kërkonte grur nga Kina, kur përballë kishte një shtet tjetër që mund të bënte tregti pa hequr dorë nga sistemi. Dhe këtë Li Senjeni ja thot Adil Çarçani në takimin e 75-të, qershor 75-të. Ne harxojmë shumë valutë, thot, për të bler grur për ju nga Kanadaja, nga Australia, ndërkohë që ju keni përballë Italinë. Abuzivizmi është në shkallë shumë të lartë nga ana shqiptarëve. S'mund të përdore më shumë se gjysma e të ndihmave dhe kredive kineze për ushtrinë, për industrinë e rëndë, për sigurinë personale të udhëheqjes e kështu me radhë. Në Kinë, kinezët e kishin kuptuar, por i duhej një zë si Shqipëria që ta përdornin në organizatën ndërkombëtare. Partia e Punës e Shqipërisë, e Shqipëria Socialiste, u lidhen me Kinën jo për 5 plaçka dhe jo për të marrë ca kredi, por për një unitet revolucionar, për një kauzë të madhe e të përbashkët të njerëzimit, për ndërtimin e forcimin e socializmit dhe luftën kundër imperializmit, social-imperializmit dhe gjithë reakcionit kundër revizionizmit modern kushovian dhe të gjitha ngjyrave. Kjo ishte arsyeja e madhe
që na lidh te ne me kinën dhe jo thjesht dhënia e kredive nga ana e saj vendit tonë. Koha dhe ngjarjet treguan se komunistët shqiptar e kishin konsideruar gabim miqësin me kinën e madhe të Mao Tse-dunit si një marveshje të përjetëshme. Po kështu, të frustruar nga deklaratat kineze të tipit Shqipëria fanar ndriçues në Europë, ata e kishin llogaritur gabim mundësinë jetë gjatë të paritetit ideologjik me një supershtet edhe një superpopull. Nga ana tjetër, Kina ishte treguar fleksibël në politikën e jashtme, duke kapërcyer interesat ideologjike dhe duke zbatuar rregullat e real politikës. Me shumë zgjuarsi, drejtuesit komunist kinez vendosën të oksidentalizonin shtetin, ndërkohë që partinë e mbajtën brenda kornizave ideologjike të marksizëm-leninizmit. Dhe ky është momenti i artë kur komunistët kinezu treguan genial në parashikime, kjo sepse me këtë sistem, ata ja dolin mban të kthenin vendin e tyre edhe në një superfuqi ekonomike botërore. Ata u treguan më të zotë dhe më të zgjuar edhe se sa sovjetikët me Perestrojkën dhe Glasnostin, të cilët liberalizuan edhe linjën ideologjike edhe atë shtetërore në të njëjtën kohë. Sigurisht që kjo filozofi fituese e kinezve nuk mund të rrokej në asnjë kohë dhe nga asnjë mendje prej komunistëve shqiptar. Politika e izolimit që Enver Hoxhës i shërbente për të zgjatur apo për të ëndërruar përjetësimin e pushtetit, i kishte lënë ata shumë pas për të kuptuar përparësitë dhe mundësitë e një politike të tillë larg pamse.